përsëritet të krimi mjedisor në ujrat pranbrigjeve shqiptare. Këto janë pamjet e ujrave të detit jonë në sipërfaqe të cilit dallohet karburanti i hedhur aty. Ndodhja është denoncuar këtë të shtunë nga arkeologu në Ritan Ceka, i cili ishte në bregun e Borshit si pushues. Si shihet edhe në materialin filmik edhe në foto, mes ujrave të ndotura ka edhe plazhist, aty po noton edhe një i mitur. Betet janë shkaktuar vetëm pak metra larg bregdetit. Arnie të rpasere edhin vajin e djegur në det për të shmangur kosot e larta të asgjësimit në port. Edhe këtë herë, arnie të përdorin brigje të populluara. Pronaret e tyre janë të sigur se askush nuk i kontrollon, pavarësisht se ka një ligj të posaçëm që detyron ato të asgjësojnë vajin e djegur në port. Ndotja e ujit në bregdetet e Shqipërisë është kthyer në fenomen nga anijet. Mbetjet e mbledhura në serbrator konsiderohen të rrezikshme, e pavarësisht pasojave, drejtuesit e anijeve synojnë vetëm të shmangin tarifat e larta ndaj dhe i shkarkojnë në det. Para disa muajsh, një tjetër sasi mbetjesh u derdh në Adriatik, pranë Porto Romanos.